Fesë në shtëpi janë emërtuar aktivitetet e përnatshme që po organizon Bashkia Lezhë me rastin e kthimit të emigrantëve në shtëpitë e tyre për pushime verore. Sheshi kryesor i qytetit Gjergj Kastrioti është transformuar në një arenë festimesh të përbashkëta mes qytetarëve dhe emigrantëve të sapo ardhur nga vendet e Bashkimit Evropian ku punojnë e jetojnë prej vitesh. Me njëri tjetrin, ata bisedojnë vllazërisht, pinë nga një birë dhe shuajnë mallin e kohës që nuk janë parë. Kënga, valja, interpretimet e artistëve më të njohur të Lezhës, Kosovës dhe gjithë skenës shqiptare po japin çdo natë më shumë gjallëri këtij sheshi. Për të ofruar një shërbim sa më cilësor festuesve, janë hapur disa pika shërbimi ku spikat bira dhe kuzhina origjinale produkteve bio të biznesit vendas. Zëvendës kryetarja bashkisë Ueda Molla, në fjalën e saj përshëndetëse, vlerësoi kontributin e emigranteve, por dhe investimet e rëndësishme të bashkisë që po transformojnë Lezhën. Në emër të bashkisë Lezhë, ju urojmë mirëseardhjen në këtë natë që starton programi ynë për ju. Bashkë me ndryshimin që po sjellim çdo ditë në qytet që është i dukshëm, pas një viti të vështirë me pasojat e tërmetit të pandemisë, si vjet rikthejmë sheshin me plot surpriza për ju. Çdo natë konverte nga këngëtar lezhian dhe të mbar Shqipërisë, poet dhe artist të zhandrëve të ndryshëm. Fëmijë dhe të rritur do ta bëjnë këtë shesh të jetë jo vetëm pika takimit, por një argëtim si asnjëherë më parë. Dhe dua të bëj një falënderim të veçantë të gjithë bizneseve që na janë gjendur pranë dhe na kanë mbështetur në këto aktivitete që do të vazhdojnë ditë pas dite. Ju përshëndes dhe duke ju uruar shëndet dhe argëtim sa më shumë, duke i dhënë ritëm jetës së këtij qyteti të bukur. Qytetarët falenderojnë bashkinë për këtë organizim. Është një traditë fantastike që Bashkia Lezhë po krijon për qytetarët e Lezhës dhe për emigrantët që t'jepet një mundësi që takohen të gjithë në një shesh. Falenderojmë kryetarin e bashkisë, zotin Bjerin Ndreu, i cili ka marrë një iniciativë dhe ne jemi të kënaqur se presim vëllezërit e motrat tona. Falenderoj bashkinë shumë për këtë organizim kaq të madhështor që e bën për çdo vit dhe e urojmë refugjatëve që vinë ta kalojnë mirë këtë ditë dhe do të kulmojë më shumë me datën 15. Falenderojmë bashkinë e Lezhës për këtë organizim për sosën, për ditën e shtektarëve. Falenderoj edhe kryetarin e bashkisë, gjithashtu që e mundësoi këtë organizim. Konceptimi i këtij organizimi që kulmon në 15 gusht me festën tradicionale Dita Shtektarëve nuk është vetë marketing, muzikë, koncert, shërbim dhe festë, por pikë së pari, nderim, vlerësim dhe mirënjohje për emigrantët dhe gjithë qytetarët që përfaqësojnë me dinjitet Lezhën.